qaj qëndërmbrojtësi jon, po të kishte pasaportë angleze ose po të luante në Angli, do vlente diku ti 60-70 milion Gjim Shiti. Edhe thësh 30. Sepse Anglia ka një lloj marketingu ndryshe nga vendet e tjera, Esmeralda. I prodhon lojtarët, i rrit, i ka një lloj marketingu, domethënë të frikshëm për sa i përket lojtarëve. Arrin domethënë ti çoj brenda sezonit nga vlera 10 milion euro dhe i shet për 100 milion euro dhe ka ndodhur shpesh herë raste që edhe kanë dështuar. Një ndërtohesh që ndërmbrojtësi më i shtrenjtë i historisë që është Harry Maguire, që është edhe meme, e njohin të gjithë për gafat e tij. Shohim pas Spanjën. E penalizon fakti që është shqiptar Gjim Shitin. Shiko, është dhe me letë jo të gjesh lojtar kualitativ tani në këto vende, për te dhe duhet jemi realist dhe ndaj vlerat i kanë më të lartë, ndoshta vlerat fryra. Kjo është lista e skuadrës spanjolle. Po, kjo është Spanja. 35, 25, 25... 35 milion euro është David Raya, që për mendimin tim ka bërë një sezon apo dy sezone të mira dhe kushton 35 milion euro. 25, 25, Fermin 20, Lopez, 25... Fermin Lopez, që ka vetëm një sezon që ka dalë, kushton direkt 15 milion euro. Fernandes, so, është lojtar me shumë perspektivë. Fabian Ruiz, që ka 5 vjetë që dështon me sukses, kushton 30 milion euro. Po të shohim pastaj, se këtu pastaj arrin... 3, 4, 5... Shiko pa të moshën, po të shohë është Kolona... Më pak janë 3, 4, 5 milion euro. Kolona e parë, Esmeralda, tregon moshën e lojtarëve. Po të arrisht të shuash me sy, që në mbretësin e Barcelonës, 17 vjeçarin ku Barsi, vlen në moshën 17 vjeçare, vlen 25 milion euro. Pra, nëse ai arrin moshën 22 vjeçare dhe ritmi i tij është gjithmonë në ngritje, duhet vlej diku te 300 milion euro. 120 pra, më shumë ti është Rodri. Rodri 27 vjeç, ka 120 milion. Rodri po, se është truri i Manchester United dhe okay, është lojtari më i mirë i tyre, por se Pedri duhet jetë 70-80 milion. Po Pedri psoi një 80. Psoj një dëmtim i cili... Shiko pak se çfarë ka thritur Spanja në skuadër. 16 vjeç Lamine Yamal. 17 vjeç është lojtari që folëm pak më parë ku Barsi. 75 milionë. Po, vetëm këto të dy, njëri 25, tjetri 75 vlejnë... Yamali është 75. 100 milion euro. Dy lojtarë. Dy lojtarë adoleshent. Esmeralda, po shikosh aty ke Aymeric Laporte, është 31 vjeç, është tek Al Nassr. Krahasoj është e njëjta moshë me Gjim Shitin, Laporte është diku tek 25 milion euro dhe Gjim Shiti sa ishte 10 apo 11 milion euro. Pa shikon është në gjysmë që po të shikosh nivelin ku luan Gjim Shiti në kampionatin italian është shumë i lartë. Ka një shprehje që thotë ndonjëherë vendi ta heq madhështinë. Ndonjëherë vendi dhe ta shton. Se mund të jesh. Në rast të ka shtuar madhështinë Cristiano Ronaldo Laporte, besoj. Jo, e kisha në kuptimin që vendi duke qenë që je në Spanjë, mund të marrë shumë më shumë krahasuar me Gjim Shitin që vjen nga Shqipëria. Për të shifrave të lojtarëve, po të shohësh listën, po, po të shohësh listën, mund ta shohim dhe listën italiane se pak a shumë e gjithë. Do të jo me në vlerësim dhe me po të shohësh listën e Spanjës, trajneri De La Fuente është treguar goxha nuk e di, nuk di se si ta quaj me një fjalë, po goxha guximtar do ta quaja. Ka dhe kombëtar në sartë me sa i e di që ka potencialin për këtë europian, por ndërkohë po përgatitet edhe për botrorin. Absolutisht, por nëse do i bëjmë një analizë të gjithë listës, do të shohim që në krahun e djathtë të mbrojtjes i ka besuar një mbrojtës si 38 vjeçar si Jesus Navas, që është mit në këtë që për mua ka luajtur që në 2006 mos të gaboj apo në 2008 me Spanjën dhe vazhdon edhe luan. Po. Ndërkohë nga krau tjetër, në disa reparte i ka besuar 16-17 vjeçarëve. Absolutisht që është mbështetur edhe te lojtarë me eksperiencë, për shembull, cikalleshin e Spanjës e ka marr Joselun. Po. Joselu është si cikallesh i Spanjës. E ka fritur dhe është 34 vjeç. Edhe Morata diku aty. Po ashtu Morata është 31 vjeç, po. Duke të në cikaleshi i Spanjës, do thonë njerëzit pas ka ikë ke Spanja. Jo, jo, e krasoj, do më dhe në Hoselun me cikaleshin janë paka shumë në të njëtën. Kemi dhe shifrat e Italis në vim, tani Italia i ka... Sa vlen të gjithë Spanja, Esmeralda, nëse e ke, është 6-700 milion euro? Po, ndoshta shumë më shumë, se do të bëjmë një llogari e kalon, besoj, këtë shifrë. Besoj, unë. Një bilion. Një bilion. Është shumë realisht. Bilion. Një tepër është ata e buxhetit. Gjermania, Franca dhe Anglia që janë më tepër. Në një shikim të parë, nuk është se janë shifra
janë të larta, por nuk afrohen kurrë me ato të Spanjës. Spanja ka shifra stratosferike. Nuk janë në nivel, janë realist italian. Po, nëse do kemi mundësi për shembull të shohim, kjo është Italia. Kjo është Italia, nëse do kemi mundësi pas Italisë shohim shifrat që ka Kamenati ose më saktë kombëtarja angleze. Ah, angleza. Jo, kur vi radha e grupit angleze. Duart në kokë, domethënë. Gjatë këtyre ditëve duart në kokë, smajë, domethënë. Analizojmë. Mund të nxjerrësh lojtarë në grupin italian tani në grupin shqip. Në Angli, domethënë që nuk kanë luajtur as ndeshje, për shembull Brent White është një lojtar që luan me Evertonin, jam i bindur që e ka vlerën e tregut diku te 60-70 milionë euro. Janë të frikshëm. Italia. Italia, le të themi